Le, le, le. Le, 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 le. E knoni bëna i sanë. Kush me knu, janë dalë ata që knujnë. Këtu ta mbështes. Disi keq. Kjo është në ndës. Kush trua? Për çka? Po dhënë e knaj. Po, lëndrim ti, kongë që i kënën ti, nuk jam për me mungu në ashtë me mbledhe, me kënu për tashni. Shumë e ronë kjo, për qëta Shumë, hajde për qëta për që ta qafin. kene ndërsem. Jo, s'du për qafin. Jo. Aurora, kujdes Aurora. Ja. Jo, se unë ola. Që ke atë që. Ta futa. Iku tashi. Hajtë bre, lutë mos lajtë. Po kishi e po të ngjish. Kush po fol, ti që, kë s'ka zonë për ty, që Qëre, po nëse unë të du me marrë, nëse nuk e kisha pas një raport me Aurorën, e kisha marrë si nën vlerësim. Po, të e pas parasysh Po që qa, shumicën e o, fjalëve i Lëndrim, thojna. qaj- Po, dhe po ne di që qysh e thënë. që po Jo, me nuk e ngocmu. thash as me të nguc. A jo, do Jo, një Të sekond. justifikacioni, A justifikimi. është njëjtë sikur me thonë, ti ma sikur mi ka kushtimit, a? No, o dalë që me pa folti që shtu ma mirë i kishe pas punë. Qëre, nëse e Punë kishe me kë, me ty? Me me gjithë, kë? me gjithë, nëse kishe jap opinionet që shtu për kretës kishe heshtë, Me që kë? po të Punë. përqenkohes. Mos u Po, merr me okej. punë të mia. Po, a Unë punë more i ti kam me të shumë mia, terezi. a more ti me të mia, justifikim. Qa tha? A ke punë jame? Kishe që tash Ky është justifikim. justifikim, ashtu si e bëre me mua. E, po, a more ti me punë të mia, pse unë mos Ashtu më si e marrë me bëre me tuat? mua. Çka more është Po, e pse mos më rëndë? marrë? Edhe Benita është këngëtore, hajde thoj Benita s'kena ma një këngë. Po ti peshor. Do më thonë kësë din me kënu live, thot, do shtë me thonë. Po moj nuk është kë për dosma, as për kana gjegja. Po s'u moj për dosma? O, jo, s'jam. E qa, unë e që shtu thash? Me kënu na i Ja. këngë. Ja, ti se ceke, realisht se ceke që shë the. Po më për qëta e Unë se me thash, të hatri, o që ata vlla, që janë se- kanë knu, ka 10 minuta nuk knujnë mo, Ja, nuk ti se tha janë. Që ata që kanë knu nuk knojnë mo. Nuk Edhe tash janë. pse po më ndërsan. Po dhe. Nëse du me, po jo, me, po nëse du me Po ti për ato që ti e bën, O, zame, je për ato shumë që unë e okej. bëj, e di Po kush nuk- jam, e di ku qëndroj, nuk jam shumë okej dhe nuk kë, nëse mu më kish demotivu dikush për ata që unë e bëj, Po shkon jo, ludo. s'është nuk është Se çam ideja ka me thonë ky demotivu mu që s'di këtë. me knue, që s'm pëlqen, Është ideja me sqaru. çika jam e knën ma mirë, po ti qysh e Mos the, harru. me pa thonë për shembull Honën dikush nga Nisholla, tjetër, çika unë e jam kisha e marrë kam shumë, me kështu se kënu para e kisha ditë për çka. Po me hajgare që i bëjmë Aurorën i kena në qëtë mënyrë. Po nuk e pat me hajgare Po nëse po të kjo edhe e pranoj që se ka me Po hajgare. jo, kështu që që ashtu realisht- është, ej, allo. Po dhe? Edhe, Po, Arditi Jo, është ai nuk... Ai që kënon, ka shku, unë me kushtrimin kena knu gati non-stop. Kushtrimi, zonin që e ka kushtrimi, që shkënon kushtrimi se ka lënë kur kush, se është yll, është me yll në ballu, bla, është super, super, super talent. Po, edhe unë e nice, knoj. Ti këthush, po ti lëndrim nuk mundesh mi knu edhe mi kap notat që i kapin ata. O, po ti O, veç kjo the, ka e ata, rëndë. no, ti veç the, Qysh e ata që rëndë? kanë knu, qysh Nuk the? është e rëndë, është ajo. Mos e po e. O jo! No, veç pak, ti Se the, po se ta ti, tute me Aurora, fol ti the, realitetin. no, ti the, ata, Po fali para dikuj që po, veç një moment, po, unë veç Nuk po e du me, thash në kuptim. Po ti pse nuk u ofendove? ore pa e Veç pak, O, veç jo, pak, nuk e jo, qëllimi jam ju ofendu, Ngani veç pasha. një moment. Okej, pa marrë parasysh, unë nuk ofendona te kjo pjesë. Po s'është për mu ofendu. Po pa marrë parasysh, edhe nëse thot me tendencë. Po se jo, unë e se thash me ceka, tendencë. Edhe nëse po tham nëse thot me tendencë, unë nuk ofendona. Jo. Po na veç po mesim të ajo qysh ti e the, që do me thonë, ata që kanë knu janë shku. Po. O lëndrim, kushtrimi dhe lavi knojnë ndryshe prej juve. A mund e thash në na veç na i Po këngë? ajo diçka tjetër. A ke ma përzoni kokë. Ata që Ma përzoni kokë. Unë jam baba i keq. Ata po që... Ti No, baba po no, nuk o- të kom një kurrë, Ardit. S'jeni të e kuptoni se. Oh, Ata, Arditi. ti the, ata Arditi që kulturën kanë... e grishti zemra. O, Ludo, Ludo, veç një moment. Po moj nuk e kom një. Ti the, ata që kanë knu, janë shku. Kur interesoni Unë më thash shumë jo, fëmijë, edhe unë kur kom s'u knu. intereson. Edhe thash, unë e menova që e the edhe ti me hajgaret, po ti tha jo, unë se thash me hajgaret, thash me shumë seriozitet. Unë po të them që Po po. që shkan knu ata lëndrim të s'munesh me knu. Ti, as, Po ti e ata, thanë as që përgjithësi. shkënan ti No, no, ata no, nuk no, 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 knojnë. Ti e thanë përgjithësi ata që kanë knu, janë shku. Nuk e ceke për shembull ata që kanë knu si dasma, ata që okej, ajo ke diçka tjetër, po ajo ke moment një sekond, s'unë kesh tu ecë edhe unë ola me Okej, sqaru. ani dhe, po unë po të them që edhe unë e kom Amo, knu. që shkënën ti ata nuk knojnë, që Kjo shkënën është ata ti diçka nuk knojnë. tjetër, normal, Që kjo ke ideja. Nuk kena të i llugave, zhandrave. Dëgjoj, nuk nëse nuk e asnjë. Gjithkush ka Ej, drejtë unë me nuk- mendimin, Po, pa dhe, marrë s'është kur parasysh, gjo, unë po. është Jo, tjetër mos u mesele. vaj keq, se nuk Po. po se kum Sa i një netu. Në rregull, ka drejtë edhe në atë pikë, nuk i ka ra. Ku dojnë e bëjnë Me të qera madhe, ku fjala, dojnë e bëjnë jo, të jo, jo, madhe. me qera muhabeti, Ti s'intereson me fare? që mus mu, jo, si marr parasysh, jo, si më intereson, marr si marr as parasysh. Çështja është kjo, une, do me thonë, fix 30 vjet, kom knu edhe ndarsma, paralelisht e kom pas anën profesionale dhe profitabile, që i bin ndarsmat. Edhe unë jetoj në epiqendrën e Hej, shumë punëve ftohtë, hajde, ndarsmave jina e mrena. tezgave. Po. A Hajde, jeni jina të më mrena, kuptu? syt. Arsyeja që s'kom knu, Janë unë, kom marata, lon me knu ata që pjesat. kanë pas ma energji. Gjo që unë e kom kallëzu vetë vetën, e kom dëshmu dhe s'jam tip që me çdo kusht knaj. I bashku A kupton? Për ndryshe edhe Ykir ta ke me mu kur thash kam dalë ata tha e vërtet. Dhe nuk më intereson. Sa i Ykir të plus përket, më ndalu mos e sa i bë ma. përket, prit, mos fal. To me rëzu. Sa i përket asaj. Sepse unë e di për kë e the ti dhe unë e mbështes atë mendim. Jo, a di qysh është kjo? No, seriozisht, unë nuk nina i disrespektun, Ludo e ka thonë shumë mirë një sen. Si nevoj Po, a, o, asnjëherë. as nuk nina, po mënyrën që e the ti, do i pas parasysh që unë e knoj. Po lëndrem, hajde knama kong, një kong. Oj, Aurora, Nuk tash ti mundesh po, me knu. no, ti po e elaboron tash këto që e the, që unë nuk e tash për këta, për këta, për këta, po qysh e the ti realisht, mundet të më marrë si ofendim, përderisa thua ata që kanë knu kanë Kjo shku, është ku edhe unë e punë knoj, Ti sot kokë shumë energjik i bosën e të mdhoja, Jo, nuk jam as pak energjik, po nuk muna për shembull me ta Unë nëse do të më ta lënë si ajgore, Po dhe unë për Mujta sa me tash? e, po nole me ta sqaru se nuk e po ta ajgore, po mënyra jem, qysh e Po dhe, thash, po- po dhe mënyrën është qysh e që thash, qysh ti unë muna knën, me marrë ata si nuk mujnë me ofendim. knu, po qysh i Jo, vin jo, jo, qysh jo, të me jo. na knu, Ti e the- ata janë dolë, Realisht ti ata unë nuk ty- knën kërkush. Jo, unë realisht. Që kja, a- jo, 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 a jo, mundet jo, me knu s'është dikush kjo. që s'kan knu ata? Jo, Jo. po kur kush s'pe thot atë sen. Unë i Jo, pari ne që ato tonë e thash. Po se këta që ato. Jo, që Se unë ato e thash thash. ti në ajgare që e mora ti prap the, jo, nuk e thash në ajgare, po realisht të na janë nisë të justifiku atë që Jo, jo, ajo jo, nuk zhanë justifikova, ai ke po. mendim jem që shone e menoj, thjesht Po ajo tash, ke unë- punë sekunda. Unë po që shti menon, o që shone menaj, e din veç unë që shone menaj dhe e din veç ti që Ani shti dhe jam jashtë me tallëtua dhe ju që është ose me besu ose Prej mos me besu. asaj që shti, jo, unë i besoj ata që ti nxjerrë prej goje. Po edhe çka nxjerron e Po dhe prigoje? që ata që ata që janë knu, ata që kanë knu janë shku. Po si ata nuk mundi me knu jo. Po në as nuk tentoj dhe E, këtë ani sene që kom thonë i ta, pari çka po me do me Ludon. thonë me këtë sen? Jo, në po du me thonë që realisht i bjen si ofendim nëse ti për Jo, shembull nuk është ofendim, nuk Po, është. Kej, pjanës tonë po, pasun se marr, po nëse du edhe është realisht. Se ata A, që jo, kanë këtu nëse knu, don, këtu e bën edhe ata mizën që kanë elefant. knu, Është shumë e vërtetë ajo. Ata që kanë Po knu, ti desh me marr diçka Se çka unë është, tash- jo unë- ç'është unë don. tash se- Unë e thash që ti e thash si najgar, ti tha jo se thash si najgar, që i bjen edhe edhe më shumë që është si ofendim. Jo, drejt meje, po s'ke, jo, unë personale Po, se me unë ta unë sqaru thash që unë s'është mendova që ti e thash si najgar, dhe të e pas parasysh çfarë najgare e bojmë na. Që për shembull e ngucin një tjetrin me e, gjana që tjerë dhe tjerë të kishin marrë, po shumë afër zemre, ti tha jo s'bo najgare, po unë mendoj ta na i ceke për çka që shtek, which is okay. Po mu ta ajo pjesë nuk ndikon, se unë e kam komplet një zhanër tjetër. Po, që kjo thjesht, është nëse ideja. Nëse nisesh, të fjala që e the, që kush ka knu shka, e, kush, ata që ka knu kanë shku, po dhe muna me thonë që Jam me mikrofon ku i ra pak si ofendim. Jo. Po it's okay. Ama duhet. Po, fal. It's okay, o, o pasha zotës ndikon, nëse kish ndiku dikush, kish ndiku që Po ky që më ka jo, thonë no, traq, ash i unë qare. për ato që te Unë bën veç edhe u nisa unë të fjala një që e sekond, the. Unë muzikë, nga në, unë muzike nuk di, o Po, jo. pajtona me ty, bravo. Po, që të tha për shëzë. Nga, unë muzike nuk di mi vlerësu cilat janë zhanët edhe nuk di nashta me kallzu sakt. Unë e di mi dallu ata që knujnë për dasma dhe ata që knujnë qështu që si Zhanre zhanri. ma moderne, se janë stili kesh Që dy kjo, të ndryshme. tashi aj, për shembull, lobi që sho për tallava, nuk, Ja, nuk, për dasmë, labi është. Vështë se kanë, që shush lobi për tallava, si lëndrimi nuk mundet me knu. As, as një pik nuk mundet me knu, heq. Janë ndryshme, unë qështu dashta me thonë. Prandaj edhe nuk Edhe bën nuk qëto, bën krahasime se stili kisht janë krejt E, ndryshe. që kjo, po më tash, që shka Ai- knu lobi, edhe Labi kushtrime që kena tallava. mujtë më mbledh që to me këcy, me knu, Labi- me lëndrimi nuk Do me ta mujna. kallzu një moment Labi me kushtrimin. tallava. A mujna me lëndrimi me knu, me këcy, a? Nuk ka Kushtrimi kënon Jo. shumë bukur. Momenti ma i secili bukri, stilin e vet. me Edhe ky në kushtrimin variantën nuk e vet. kanë, Po me ti këna ishin të nuk tre kanë, në një edhe kategori. Jashari, Edhe edhe me unë bërë komparacion. Edhe unë Po tash variantin qash se mbledhje, Ai po na zoti. të e ngut i kanë të knu mu Dhe mbledh unë tash ta mbështes. Ti e di shumë mirë që unë di ta vlerësoj kush këndon e si Po këndon. sigurisht. Normal. Ajo e tha një batut për kushtrimin. Mu që me këcy me bë atmosferë, kanë dalë ata, dhe që knujnë. Ja me fol drejtën. Atë meritja Realisht nuk japin. mundet me unë jam me fort Dhe fan. sa kemi këndune me ushtrimin, me ushtrimin, me kushtrimin, në orë të E tëra. vërtet është. E Jo, vërtet. qëtë zemër. S'mundet Normal. një kërkush me mohu. Po po pre. Sigurisht. Kushtrimi ka qenë super, super kanal. Shumë. Edhe labi. Edhe djalosh, edhe këngëtar, shumë i Merë mirë. ke gitarën, shtëpi. Dëgjë, ë, Labi ishte për aheng. Qashtu. Edhe që Kushtrimi kjo, i këndonte të gjitha edhe kemi nejt me orë duke kënduar. Kushtrimi është shumë Me modern. orë. A din që U shkënyra bën që si kërkesa shkënën, nga ekrani, dash na e kin këndon dork, dash e kin dosëm, dash e kin nej, dash ditlindje. Është ma, i- ma, ma universal. Kushtrimi, Yes. kushtrimi mundet. Se unë nuk di mi gjithë fjala adekuate për mi- Universal. Okej, universal. 10 me këngëtar. Qysh? Super i talentuar. Fe, po, Tani kur ne Ekstrem i kemi gjuhë talentuar. tjera. Kur ne ke anglisht. O të gjitha. Kur kena këtu kongën Adem Jasharit, bashkë krejt trupi havam ka shku. Ja, u kon këngëtar film. Edhe çdo këngë e deki për smen. Po, I pastër. Muzikë është në doktor. Kushtrim të përshëndes, asë të kam utë pak. Kushtrim mos vdek shkur. O Dolce. Duhet mi vlerësu Po njerëzit hyre që janë për më në dhomë, vlerësu. Shka ka? lutem, kujtoj porosinë e Hyger. S'mundesh me au marrë. Me ja ba, ja. Më konë super, unë ata, unë e shoh ata shumë larg. E, nuk fitohet bigu me sakuzi.